Përshëndetje tonë, mirë se erdhët në Gamecast TV, unë jam Meci, jena të lujt Uncharted 4 pjesa e 11. Zemër, pjesa e 11. Që tu do të më hip? Që janë njët piratëve. Cool. It's a ship graveyard. A pse? Po thot që është voret e anijeve. Varezat, anijeve. Po. Këta anije të prishta që tu jenë. Shola nuk. Looks like we can get down this way. Ha, që ne. Hajde zemën mas me. Pa duhet këto në, pritash. Po që bo më dha? We're getting closer to them. Kapu ljopo. Kapu qen. Ah, që të një kësemi një. Look, that's Sam. He's surrounded. Yeah. Come on. A, për në bytën e pishtujt, më e? Gotta find a way to reach. Hey! They're behind you! Oh, kapuçu! Më shëfu shu. Shëfu zamë rë e qëtë. Abonuisu. Akon pluma. Ku jeni? Ku koka edhe një snajperistë? Kufri kajt po gjunje. Po më shëpë që su shpejtë së të kristi. A, mytën e. Hajde tash. Get back. Hajde ti. Qëra i madhe e. Në dytë maj. Mere bombën. Zamërritë që ajo kodi. Yes! The bigger they are, the harder they are to take down. Now we're talking. Ku jeni? Në që ka një dëmi u jep, jo ma shumë. U!
Bravo. Elena Zamar. Ali mora snajpin ure. Шотгане. Замар, адек тона, замар се навитен. Ше, ше. Снайп, я баба. Ше, ше. Del që syre, predi një del! Që kjo baba? Që kjo po më përqen? Që kjo? Mundë me kalu këtona, pëthet. Mora qika. Ju e një gorcat për mu. Kuku. Ku jeni? Ti u ha? Ja kjo shotgun s'po mynë kjo. Qfar muzik jo t'u më përcil t'on kohën. Kjo bon. Mu duhet shpirt ash. Mu s'duhet këtona shpirtën. Ja. Shpirt ku duhet zemër. Aha. Qërë Sam aty? Sam, boju Sam! Erra! Qërë alti e... Ku jeni? Kom shef hajni. Që ka udare? Full blinde. Shkaj. Erra. Vlavi jem. I dashur. Që ta shkurt na vinë pim basit. How about we get off this damn beach, huh? Absolutely. Hup, hup. Did you find my lighter? Jarai RPG. Shit. We're sending ducks in here. We gotta take out that RPG.
Qu'est-ce que je me vends, là? Non, non, non! Disney là, il y a eu une. Hey. Kajon këta tjerë. Ku? Po të fry një pompe që s'kudon shaj papi dikon. Kajon këtu. Livret mora. Po sot tan na një tjetër. Shoshu. Shkoj një, ta shisholla qaj RPG. Jo, së është. A, qëraj. Qëshë. Erda. Mëso pak. Lufta më e madhe dhe ishtë ashe. Qëra i madhe e? Që bazu ke e? Merë marë RPG? A e kapi? Shkoj. Opa. Come back! Cuckoo! Spania! Spania! Ditchen! Ditchen! Sam, nëse des. Së bën me dalë, a? Së bën që me boj, shala bën këto në. Nas të bën. Që shumë. Ku? Qëra më zëllë, tre plume dhe tre vetë duhet mi vra. Um shef hajni. Del. Tra pluma një evrova. Qëpor dhjem të i po qëta. U, qëre, qëre. Kërje
Mütene. Wait, that Shoreline Merc had an RPG. Шефу. Да замен да. Ха. И кайн. Hüpnet! Hüpnet! Yok olsa ben bize onu... Oooo! Çvar efekt ve nukya normal ta şey kandıra çetli o ye. Oooo! O ilk şvet. Kutaş var. Ha ilova dur. Kupku. Ha çok umgul. Buye. Cumhur RPG'nin. Kjo është fundi jot më e bish. That sounded better in my head. Bish. Yeah, thanks for the assist. Fine day. Kuku, uj mu kanë bë durta. Good to see you, kid. Right in the nick of time. Yeah, well, a little antsy waiting around to hear from you two. No, we gotta find Sam and Elena still. Hey! Hey! Zemra, Jolly! Jolly Spirit, I'm Ksha Zemra! That's all this guy. Hello! You saved his ass again? Actually, how you doing? Good, good, there was some close. Oh! He covered me. Hey, Sam. Hey. Come and do say Trastor. Puh, Mir. Bullet grazed my shoulder. Ah, see, I thought, yeah, huh? Left side. So how'd you lose Rafe? He led his crew right into one of Avery's traps. Smart. Hey, look. Brit. Just, we gotta save that for later, okay? Which way? On the beach. Kobo, that's my school. Good. I hope all that ruckus didn't attract any attention. Whoa. Sorry. I'm fine. What are we doing? What do you think we're doing? We're getting the hell off of this road. We could do that. Could head in that direction. But me mar ato na tha rrugën që është rruga e shkurt. Rruga e shkurt për çka? Për trezorin e Everest. Hey, screw Rafe. Le Rafin. With all due respect, maybe just you just don't know when to quit. Ti s'di tha kur mund dal. We didn't come after the treasure, we came after you. Nuk jena ardhë mbas të sorit, po jena ardhë mbas të e. But we're good. Po jena e na mirë. And we've got the lead for now. We can do this. Hadë, na mundu me bëshë to. Nathan, hadë. Qërë? Avery scuttled every last ship on this island. You know why? Bridge. Because he was hell bent on keeping his treasure. Exactly. No matter the cost to the others around him. Because he didn't want anyone to follow him. Because he was leaving. Look at this. Okay.
found his map of the island. Okay? E gjeta mapën e ti në... Po thot se anija e tina për fundi që sa janis... që janis... marit është. Anija e tina. E që ti... Dukatve, që kanë dukat. Every. Sa janë ato e lypë që të sanë? Unë e ti. Nësë jo vëndësh sa veç. Ata nuk e kuptojnë. Se këta prej fëmiris janë... Actually, Sam, they do. Really do. Okay. Trust me, they've seen this kind of obsession before. Sam. We're not those kids anymore. Si janë mua ta thmit. We're not. Nuk jena. And we got nothing to prove. Peter, where's that plane? Ku është aeroplani? Right this way. Që të hona, pëtët. Mos e cilë tash kam zëse. Ajde, po nisëm. Is it far? Oh, është larg. Just through this port town. Ba. Lem një mu, se unë i di këto rrugë, se ju më konë para 7000 vjetëve që tona. And what makes you so sure? Because they're heading to the mountain. For the treasure. Treasure? This way. Këtona. Këtona. Kisho në zdita që o këtona. There she is. It's a long drop. How did you get here? Që shërë dhe këtu? Do të me gjithë pasat një rrug dali tjetër. That came from the mountain. Avery's traps. Hey, that means they're blowing themselves up. No, it means they're on the right path. Hey, come on. Po jënë të indi ato që po kërësosin e jënë ato skeletet, manda. Që të nëllë duke me ju. Ka këtësy. Pritni, pritni se, kem në ajdi i deshu. Pa djava se kanë qitësit. Që të shtu. A dhe more, që, ka tërë veti në shtu, unë e vetë me shtu jo? Qa shtu. Hey, you need a hand? Hey, no thanks, we got it. Hypni ta. Leni bacin të parën. Qërë sa po hypë kështë shpejtë e... Qa më bërë një e një mirë. Anyone see e? Qe? Qe rruga për me dalë jashtë? Këto në djema? Shisi kur majmuna. Check that thing out. It's like a sky rail or something. Lifty. Po mund shua ty. There's no controls, but I bet I could pull the platform with my rope. Po sa ta duhet me shtytha me ngre këto. Tu më thon. Pja tjetë na duhet me shtyq këto. I'm not sure yet. Maybe if you could get to that wooden platform down there. Po thot diçka me shtyt një farë drunin. Kjo, po. Shtyt mërë pi liftit, mërë këkalli. Well, we're getting there. I can't wait to sleep in my own bed again. So close, so far. Huh. Yeah. I got an idea. Nathan, give me a hand. Kom sa një ide. Po unë e këshyra që tu lo, po ti... Okay, Victor,
I borrow you for a sec? Sure. All right, go ahead, Nathan. Sahi, sahi još. Šnet pas. Hade. Skini ju pamuku žoveć. Čekot 10 ton štaš. To je tu pas kam je morate požde. Meni mir. Erra e rune e. Shuj, shuj mësëm asinë. Mësëm tut. Dishtë ka këmë bo. Haj! Po i diti këto. I diti. Opa! Try and beat that guy. Come on, just jump, I'll catch you. Let's go. Чуть идеал с комешку, меневе. No, no, don't you even think about it. Скоро шанс. All of you. Бер, бер, а ну гиринг ти не вен. I gotta see this thing through, Nathan. Sam, hey, listen to me. If you do this, I'm not coming after you. You hear me? Не се бом то зимба сте. Sorry. Sam. Fall. Sam. Shoy. Eh, Ducat, you Ducat. Called your bluff. He's gonna get himself killed. Come on. Hide. She's probably right. Of course she is. Let's go. Hasem se kjo zbon mu kryk shto. S'ka shans pa shkunet Ducati. Maybe we can head him off. Ne, çto sa na shta mundem mi dal kur para. Let's just worry about the saving part first. What the hell is he thinking? After everything that we... Wasn't this enough? Čerke, čerke. Let's find him. Kuje? Huh. Hey, we can get over that wall with this. Mune mi hyp ta nel, čto? Come on! Here, we got you. A dhe shtu ni mune? Shtyni, shtyni se për kur gjohë sjeni. Kërveç me shtyni, ajde koli. Bra. Kushtë? Bra. Kushtë? Ha? Qa me botash? Që une me shkuaj? Ngane! Shkoj rota. Now how the hell are we supposed to get up there? Ta s'munëm ta m'yp, ne. A s'kena shumë kohë. Nate? No. Une duhet me vazhdu me lyp vlanë tem. Po ma ka marrë mendje, ma ka marrë mendje. He is not gonna leave without a fight. Well, then I'll fight him if I have to, but either way, I'm bringing him back. Just get the plane as close to the mountain as you can and be ready for a quick getaway. Prueni të aeroplanin sa ma ofër ma litë edhe kjo ku mu kryk shpejt. Sa është ferë. Doing the dishes, the turns. Don't even think about not coming back. Mos mendon që nuk kthehesh kishe. Kthehesh atin. Same to you, cowboy. Yeah. Nizë të një. Ja, pro, prish tu i tu ne duhet me vazhdu vet. Ekni pa. Që ka shkon kjo shumë ka dalë, shtu. A dhe hypë shtu. Këtë shtu. Undi. Po, mdoget edhe pak. Edhe kryet. Ska edhe shumë.
Shta kshu ima duhet këto, na? Bravo, hyp. Hey, what's that? Footprints. Sam! God damn it. I'm sure he's a ways off by now. Ku je shku ti djal? I'm just gonna head to the creepy mountain, see if Sam get the hell out of here. Yeah, we're laughing about the whole thing tomorrow. Cool. Çamë ndonë ju a kumë gjetun e fardukatja jo? Më qimë prësi nashta. Nashta po, nashta jo. Hajde, ka dole. Here we go. Back on the trail. The footprints end here. Qysh me hyp nel tash? Aha. Come on, which way did he go? Ka me shku. Oh, ka dole. Mera vetën me të mija. Cetash. Kapu, kapu, kapu. Kuku. Qfar gabimi bone. Jo mlodh. Here we go. Back on the trail. Jo mlodh jaron atimi. Po, pebojmë këta në mënyrë profesionale. Mënyra profesionale o që kja? Kapu mos u dërzo. More footprints. Now you didn't fall to your death, so that's good. Still get a chance. Vlavje mos mu dërzo. Valla kena hek qëtë avanturë jena knoqë. Oop! Jesus Christ! Ku në kanë qitë që tu që... Veç shka që shtu më su dërzo. Pse zë kini bo vlave që një rrugë? Pri poshtit e të nëllë të do pri mua veti. Që skeleti? Qërë e që të skeleti në një dzo pak? Flip? Kusha kjo? Close but no cigar, pal. Almost at the finish line. Got the best of you. Hajde. O, pa t'jem tu t'i njek. O, vlov jem. A, qështu kur po përzijet kamera myta. Well, in we go. Hey, Sam! Sen? Ta shna në qatë burat. Ajde shpejt. Pse se ka qu Samin po mu më qaj? Ah, there you are. Okay. Here we go. Kap. Kapu mu së dërzo. Oh,
Iu! Tash parafërsisht të dim që ka ndodh, se prej filimit jena të lujt dhe di njeri që ka ndodh. Kur shet, kështu e din se të pret fardi që ka mu kap me asi fardegi. Ku që shumë ka do poshtë, ajo... Pse që to shkollat që ka janë këto? Aha. Kuku! Poshtë po duf ka me shdryp. Kuku! God, this is so much harder than it looks. Jo, film, ba, qëre, qëre, qëre. Ta shprej kësajna do të mund shuna të poshtë, pi poshtit atje edhe me këtësyje i. Me rezë ma shumë. I can do it! Oh, shit! Qe? Oh, oh, crap! Kapu, pse bashkë në qëta u kapa, mërbon. Që ma të thike në dorë ato, që e kom për me ngullë. Hypnet. I made it. Oh my god, that's Avery's ship. Dhe ishtu muj. Aha. Aha, aha. Ngulli më e? Dale djallë mu së dërza. Alright. Alright, alright. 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 Pse sen dhe prishën veç kur ujë mune këtu? I guess this is my way down. E, tash s'pesho rrugën, s'po dija s'ka me bo, po hajde. E, qysh vla, qysh diqe që tu marë borë. Nuk se tash budalë. Qarë uje... Did you really do all that, Sam? I doubt it. You probably found the dry way down. That's painful. Way down.
Tash atë duhet këto na, mos duhet ndrujt tash me kalune. Po provojmë këto na. Ha. Kur gjyët pas kësh. Ha. Ha, qërë. Po më shtin edhe t'i gjithë ka. Ha. You almost done here? Që që? Good. Që i pas kanë gjithë duko atin? Sam just stole our goddamn boat. He's headed for Avery's ship. Come on. Let him. We're done. Mm-hmm. We're done. Most of my men are dead, Rafe. And those who aren't have already left. Can you see that? The end is literally in sight. That maniac pirate of yours has rigged this entire cave. I'm not setting foot on his ship. Nadine, if you cut and run right now, the loss of all your men, everything that we've done, is for nothing. We have millions in gold right here. I'd say that plus our lives is something. No wonder so many of your men abandoned. Excuse me? We're on the verge of making history here, and you're willing to just walk off with a pittance, a fraction of what Sam's gonna get from that boat. If he can walk away from that ship alive, he can have it. Hell, I'd say he's earned it. God knows you didn't. Cuckoo! Now look, we can stand here and insult each other all day, or we can finish what it is that we've done. Oh, we're finishing it, all right. Sorry, ma'am. Tash kjo femna bëhet me neve. Thing about mercenaries, Nadine. Their loyalty, it's bought. It's not earned. Now come on. Either we can finish this thing together. Or we can just end it right here. Let's go make history. That a girl. By all means. Diçka që kjo këmë bo. Qa me bo tash që une kur ma më frit ju dukatin. Me kop vetën qëtu, a? See what you have in store for us, Captain Avery. A thief's end. Nështë kjo fundi, veçun e pi u përshëndes me qëtë pjesë, edhe priteni shumë shpejt pjesën e arshme edhe pjesën e fundit, se i dulat aty a thief's end hajni, fundi i hajnit. Shihim video në arshme.